Fushata 16 ditët e aktivizimit kundër dhunës me bazë zinore është një fushat ndërkombëtare për parandalimin dhe eliminimin e dhunës ndaj grave dhe vajzave, që është forma më e rëndë e shkeljes së të drejtave të njerëzit në mbarbotën. Në vitin 2023, tema e fushatës është investo për të parandaluar dhunën kundër grave dhe vajzave dhe fokusohet në rëndësinë e financimit të strategjive të ndryshme parandaluese për të ndaluar dhunën. Kjo fushat fillon nga data 25 nëntore, cila përkon me ditën ndërkombëtare të eliminimit të dhunës ndaj grave dhe mbyllet më 10 dhjetore, cila është dita ndërkombëtare të drejtave të njerëzit. Ka nisur si fushat që në vitin 1991 dhe çdo vit në mbar botën gjatë këtyre ditëve organizon aktivitete të ndryshme informimi, ndërgjegjësimi, sensibilizimi mbi dhunën me bazë zinore. Gratë dhunohen fizikisht, seksualisht dhe psikologjikisht në familjet e tyre, në vendin e punës, në shoqëri. Sipas të dhënave të marra nga Instituti i Statistikave në raportin Burra dhe Gra në Shqipëri, në vitin 2022 kanë raportuar dhunë në familje 1371 gra. Rastet e dhunës në familje pasqyrojnë numrin e raportimeve të bëra në polici, fenomeni cili ka shkaktuar edhe vdekjen e personit. Qarku që zopeshë më të madhe të grave të dëmtuara nga dhuna në familje është ai Tiranës, i ndjeku nga qarku i Durrësit dhe Vlorës. Përkatësisht 34.1% ndaj totalit të grave të dëmtuara i përkasin qarku të Tiranës, 19.9% të Durrësit dhe 9.1% qarku të Vlorës. Në vitin 2022, nga 42 vrasje të regjistruara me dashi, rreth 26.2% e tyre kanë ardhur si rezultati vrasjeve për shkak të marrëdhënieve familjare. Neni 79 fraksion ca. Shikues të NTV Televizion, ju përshëndesim, rikthyer sërish në aktualitet. Inserti që sapo ndoqëm është për ditët e aktivizimit kundër dhunës ndaj grave dhe vajzave, të cilësuar si shkelja me rëndë të drejtave të njeriut. Tashmë tepër që ditët e fundit jemi duke përpallur edhe me dy ngjarje teje të rënda, një grua dhe një vajzë e vrarë, të dyja ekzekutime të lidhura pra me familjarë të tyre. Ne sot do diskutojmë me psikologen Rosela Kasa dhe avokaten Ersilda Shpata. Ju falenderoj shumë që jeni me ne sot. Mirë, do doja të filloja fillimisht me ju, Roselda. Pra, çfarë përfaqësojnë këto ditët e aktivizimit kundër dhunës me bazë gjinore? Fushata 16 ditët e aktivizmit kundër dhunës me bazë zinore është një fushatë ndërkombëtare për parandalimin dhe eliminimin e dhunës ndaj grave dhe vajzave. Është një fushatë mbarbotërore e cila ka nisur që në vitin 1991, nis çdo vit në datën 25 nëntor, e cila përkon me ditën ndërkombëtare të eliminimit të dhunës ndaj grave e vajzave dhe përfundon në datën 10 dhjetor, e cila është dita ndërkombëtare të drejtave të njeriut. Në mbar botën, gjatë këtyre 16 ditëve, organizohen fushatat fuqishme, aktivitetet ndryshme, ndërgjegjësimi, informimi, sensibilizimi, mbi rëndësinë e parandalimit dhe mbi për t'i dhënë fund, le të themi, fenomenit të dhunës ndaj grave dhe vajzave. Ashtu si çdo vit, në fakt, edhe ne në shoqatën Gender, Paqe e Siguri, jemi bashkuar kësaj fushate në kuadër të projekteve që po zbatojmë, me aktivitetet ndryshme, ku pjesë e cilve janë bërë përgjithsisht të rinjt, jo vetëm të rinjt, por fokusi ka qenë tek ata, duke qenë se ne vlerësojmë rolin e të rinjve në parandalimin dhe në reduktimin e dhunës me bazë gjinore. E qartë, çfarë është në thelb pra dhuna me bazë gjinore dhe cilat janë format e saj? Nëse do të flasim për konceptin e dhunës, atë mund ta përcaktojmë si një veprim ose mosveprim i një personi ndaj një personi tjetër, i cili cënon integritetin moral, fizik, psikologjik, emocional të tij. Dhuna me bazë gjinore është çdo formë dhune e ushtruar ndaj një gruaje apo vajze vetëm për faktin që është grua ose vajzë. Shpesh herë dhunën e përcaktojmë ose e konceptojmë në trurin tonë në formën e dhunës fizike, pra asaj që shpesh herë është më e dukshme në format që ajo merr. Por, ajo që është rëndësishme që të theksojmë dhe të ndajmë si informacion dhe të ndërgjegjësojmë të gjithë është që dhuna nuk është vetëm aq. Dhuna merr forma të tjera të ndryshme, si që janë dhuna psikologjike, emocionale, dhuna ekonomike, është dhuna seksuale dhe dhuna kibernetike që është një ndër format më të reja të dhunës që tashmë ne po e hasim apo edhe po ndeshim. Është shumë e rëndësishme për të theksuar faktin që secila forme dhunës lë pasoja tek viktima. Pra
nuk është vetëm dhuna fizike ajo që lë pasoja. Fatkesisht ajo lë shpesh pasojat më të rënda fizike dhe ka çuar dhe deri në humbje të jetës. Por ashtu si dhuna fizike dhe dhuna psikologjike, emocionale, seksuale lën pasoja të rënda psikologjike. Sa e rëndësishme është kjo dhunë, Rosela, kur ndodh pra në sytë e fëmijëve të mjetërve? Fëmijët shpeshherë ata që vuajn pasojat më të rënda të dhunës në familje. Shpeshherë jo vetëm viktima të drejtë për drejtë, por dhe viktima jo të drejtë për drejtë, viktima të cilët vuajn në brendin e tyre të gjitha shqetësimet, emocionet, përjetimet e dhunës në familje. Fëmijët janë ata të cilët shpeshherë nuk din as ta shprehin atë çfarë ata po ndjejnë, dhe si pasojë të gjitha këto përkthehen dhe përthyhen në shqetësime emocionale si ankth, dhimbje të ndryshme somatike, probleme në marrëdhëniet shoqërore me bashkëmoshatarët dhe format e tjera të problematikave. Rosela, ndërkaj, si paraqitet edhe situata e dhunës në familje në Shqipëri? Nëse do të flisnim për rastet e dhunës familje dhe asaj me bazë gjinore në Shqipëri, sigurisht në shifrat e raportimit, vit pas viti kanë qenë në rritje. Nëse do t'i referoheshim statistikave të publikuara nga Instat, për vitin 2022 kanë raportuar dhunën në familje 1371 gra. Ajo që mbetet për të theksuar është fakti se peshën më të madhe të këtyre rasteve, pra numër më i madh i këtyre rasteve të raportuara, është për qarkun e Tiranës, pra afërsisht rreth 34% e rasteve, duke vijuar më pas me Durrësin, me rreth 29% të rasteve, dhe duke vijuar pastaj me Vlorën për rreth 9%. Nëse do flisnim për qytetin e Durrësit, ende sot në ditët që ne flasim, mbetet një ndër qytetet me rastet më të larta të dhunës në familje dhe asaj me bazë gjinore. Nga të dhënat e marra, nga drejtoria vendore e policisë Durrës, rezulton se janë regjistruar 681 vepra të dhunës në familje. Dhe prej tyre, 521 kanë qënë gratë të dëmtuara, që ka tregon nivelin e lartë të dhunës me bazë gjinore. Pra, nëse do të flasim për statistikat pra në kësaj drejtorie, janë plotësuar që nga janari deri në tetor të vitit 2023, 390 kërkesa për lëshimin e urdhit të menjëhershëm të mbrojtjes. Dhe po ashtu, janë regjistruar 202 kallëzime penale për dhunë në familje, parashikuar nga lini 130 fraksiona i kodit penal, si dhe 35 kallëzime për shkelje të urdhrave të mbrojtjes. Mirë, duhet të ndalesha pak me avokatën në aspektin ligjor, në vlerësimin tuaj, pra si shfaqet dhuna raportimin ndër vite? Atëherë, si kundër e përmendët edhe ju në kronikën më sipër, Tirana është qarku me numrin më të lartë të rasteve të dhunës së raportuar. Deri para një viti ka qenë qarku i Durrësit, i cili kishte numrin më të lartë të rasteve të raportuara. Flasim për një rritje, për fat të keq, të numrit të raportimit. Ne vlerësojmë se në vimësi ka pasur dhunë në familje, të ushtruar mes anëtarëve të familjes, por që nga viti në vit, ky numër ose ndërgjegjësimi që vajzat, gratë, por edhe anëtarët e tjerë të familjes kanë për të raportuar dhunën në familje dhe dhunën me bazë gjinore sa vjen edhe është rritur. Puna e përditshme e jona me viktimat e dhunës në familje tregon më së miri këtë fakt. E qartë, por si mund të kërkojmë mbrojtje viktima e dhunës? Atëherë, Ligji për masa ndaj dhunës në marrëdhëniet familjare ka përcaktuar njësër institucionesh të cilat janë përgjegjëse për evidentimin, trajtimin dhe menaxhimin e rasteve të dhunës në familje. Momenti i parë ku një viktimë e dhunës në familje mund të kërkojë mbrojtje, pa dyshim, është punonjësi policisë, posta me afërt e policisë, por në të njëjtën kohë, çdo person i cili ndjehet i dhunuar, përveç
policis mund t'i drejtohet bashkis, zyres e shërbimeve sociale, koordinatorit vendor për dhunën në familje, pran njësisëve të qeverisjes vendore, mund t'i drejtohet drejt për drejt gjykatës, prokuroris, zyres vendore arsimore, njësisë së shërbimit të kujdesit shëndetësor, shkollave, po ashtu edhe organizatave jo fitimprurse. Të gjitha këto institucione që unë përmenda më lartë, si pas ligjit, janë të detyruara që të evidentojnë çdo rast të dhunës në familje dhe pastaj bazuar në nevojat që se cili rast paraqet të mund të bëjnë trajtimin e tyre, menaxhimin, duke i ofruar një kompleksitet të gjërë, shërbimesh viktimës së dhunës në familje për të synuar reintegrimin afatgjat të viktimës, por edhe të antarëve të tjerë të familjes. Efektive janë këto masa mbrojtëse, pra të urdhave të mirëshëm të mbrojtjes? Ndryshimet në ligjin për dhunën në familje kanë qenë tërherë pashershme. Çka ka theksuar nevojën, ka ardhur si pasojë nevojës për të bërë sa më funksionale urdhrat e mbrojtjes. Deri para vitit 2020, ne nxirrnim nga banesa viktimën e dhunës në familje, duke e strehuar atë në një qendër emergjence ose në stresën kombëtare të dhunës, ose linim të kthehej tek familjarët e saj, ndërkohë që linim në banesë dhunuese. Ndryshimet e fundit ligjore pikërisht këtë kanë bërë, që kanë nxjerrë nga banesa bashkëshortore ose banesa familjare dhunuesin, duke lënë atë viktimën e dhunës. Në gjykimin tim, duke punuar përgjatë gjithë këtyre viteve me viktimat e dhunës, ne shohim se urdhrat e menjëhershëm të mbrojtjes pjesërisht janë efektiv përsa kohë që përgjatë kozgjatjes së tyre, dhunuesit janë të ndërgjegjshëm që nuk duhet t'i afrohen apo nuk duhet të kryen një sër shkeljesh ndaj viktimës së dhunës. Pra nuk duhet ta ngacmojnë, nuk duhet ta kontaktojnë, nuk duhet t'i afrohen banesës së saj, nuk duhet të ushtrojnë dhunë psikologjike, fizike apo format e tjera të dhunës. Problematika në gjykimin ton qëndron në momentin që përfundon ky urdhër menjëhershëm mbrojtje. Përgjithsisht, policia, por më pas edhe gjykata, kozgjatjen e një urdhrit me një herë shëmbrojtje, e jep deri në një periudhë maksimale për një vit. Ndërkohë që çfarë ndodh më pas kur mbaron kjo urdhër mbrojtje? Viktima, sërish, mund të përballet me dhunuesin. Ka shumë raste që viktima e fal dhunuesin dhe e lejon atë të rikthehet në banesë edhe pse ajo është me nën efektet e një urdhri të menjëhershëm të mbrojtjes. Dhe kjo tregon edhe numrin e pakët të rasteve të denoncimit të shkeljes së urdhrit të mbrojtjes, rasti që përmendi Rosela. Pra në qarkun e Durrësit për 2023-ën kemi vetëm 35 raste që gratë dhe vajzat, të cilat kanë qenë me një urdhër mbrojtje, kanë raportuar se ky urdhër është thyer nga ana e bashkëshortit ose antarit të familjes së tyre. Vlerësohet se duhet të ketë më tepër përpjekje nga ana e institucioneve të përfshira në mekanizmin koordinues të referimit që kanë për detyrë identifikimin e rasteve, për të ofruar dhe për të lëshuar, plotësuar urdhrat me një herë shëmbrojtje të cilat shtrin afatin më shumë se sa një vit. Rësela, do të ndalem pak të këty, pse në natë vajzat, gratë nuk e raportojnë dhunën, pra ka rastet të cilat nuk e raportojnë dhunën, pse ndodhë kjo? Ka plot raste, në fakt, që nuk e raportojnë dhunën. Faktorët janë të shumët. Nga eksperienca, prej kaq vitesh tashmë në mbrojtje, po themi, të drejtave të grave dhe në përballjen konkrete me raste të viktimave të dhunës, ne kemi kuptuar që mentaliteti është një ndër faktorët kryesor, një ndër arsyet kryesore që një grua të mos raportoj, fatkeqësisht ende sidomos në zona rurale ekziston mentaliteti që një grua duhet të duroj, një grua nuk ka pse ta ngrej zërin, një grua duhet të qëndroj pranë bashkëshortit dhunues dhe nuk ka të drejtë të largohet nga banesa. Por ka dhe shumë faktorë të tjerë. Shpeshherë është varësia ekonomike që gratë kanë ndaj bashkëshortëve. Dhuna ekonomike që është ushtruar ndaj tyre prej vitesh bën që ato të mos kenë pavarësi ekonomike. Dhe duke mos pasur pavarësinë ekonomike, ato nuk kanë fuqinë e duhur
për të larguar dhe për të përballuar jetesën, sepse nuk ne në të vërtetë themi që duhet të raportojmë, por për një grua nuk është e thjeshtë të largohet nga banesa, qoftë nga ana psikologjike, por dhe nga ana ekonomike. Po ashtu shpeshherë janë fëmijët, gratë qëndrojnë për hir të fëmijëve duke menduar që është më mirë të qëndrojnë në familje me dhunë, sesa të largohen dhe fëmijët të mos jetojnë më brenda një familje, po themi, si ata persona që për shkak të fëmijëve të tyre zgjedhin më mirë të jetojnë me dhunën, po themi. Shumë prej grave bëjnë këtë, fatkeqësisht duke mos qenë të ndërgjegjësuara se çfarë dëmi psikologjik po i shkaktohet dhe atyre fëmijëve të cilët po jetojnë në një familje ku ku ka dhunë. E shkret, por cilat janë sfidat që këto gra të dhunuara shfaqin më shumë pra? Sfidat e një grua të dhunuara janë shumë të mëdha. Ajo që ne shpeshherë diskutojmë edhe ngrejmë zërin dhe flasim kur bëhet fjalë për dhunë me bazë gjinore dhe dhunë familje, që shpeshherë këto gra e vajza përfshihen atë që ne quajmë cikli i dhunës. Cikli i dhunës është një cikël që shpeshherë gruaja përfshihet, është një lloj vorbule ku gruaja përfshihet edhe ka shumë të vështirë të dalë. Puna për dalje nga cikli i dhunës është e ndalet themi në dy drejtime ose në dy element kryesor. Para është ndërgjegjësimi i gruas që është futur në këtë cikël dhune dhe të kuptoj se çfarë pasoja janë shkaktuar asaj ndër vite. Ne kemi gra e vajza që janë përfshirë në cikël dhune edhe për 15 vjet, 20 vjet, pra është një jetë e tërë brenda kësaj vorbule. Dhe pjesa e dytë pastaj që është edhe më e vështira është dalja. Dhe këtu pikërisht janë sfidat. Këtu pikërisht nis lufta e vërtet e gruas, dalja nga cikli i dhunës. Sfidat janë të shumta duke nisur që nga shpeshherë mos mbështetja e familjes së origjinës, që për fat keq është edhe një ndër arsyet e asaj që folëm pak më parë, pra mos raportimit, ndodh ende për fat keq që familja e origjinës nuk e mbështet viktimën e dhunës, madje ka patur raste që dhe e ka detyruar të qëndrojë sepse mentaliteti është i tillë, pra ti nuk mund të rikthehesh në familjen e origjinës pas një martese që nuk ka shkuar mirë dhe aq më tepër pas një martese që mund të ketë qënë një marrëdhënie e dhunshme. Sfidat e tjera, një ndër që ne vlerësojmë si më të vështirat dhe më të shpeshtat, është pjesa e strehimit. Ajo që ndodhë shpesh, mos themi në 99% të rasteve, është që shpesher kur është ngritur banesa bashkëshortore, ajo është, po themi, vendosur në emër të bashkëshortit. Sure. Në momentin që gruaja vendos të largohet nga banesa, për shkak të dhunës, ajo mbetet, do me thëtë, me një dilemë të madhe se ku do shkoj. Kjo dilemë shtohet dhe më shumë. Me këto gra edhe vajza, pra që në momentin që familje tyre nuk i mbështet, dhe janë të dhunuara nga bashkëshortët, po themi, çfarë ndodh me këto në vijim, pra ku nuk ka një strehim? Kjo pastaj mbetet për të vlerësuar dhe për të parë rast pas rasti. Nëse situata e gruas është emergjente dhe asaj i rrezikohet jeta, ajo që bëhet shpesh, procedura që ndiqet është po themi strehimi i saj në qendrat e emergjencës. Ne në qytetin e Durrësit kemi një strehës emergjente, 72 orëshe, kur gruaja strehohet aty bashkë me fëmijët e mitur, deri në momentin që ajo të pajisit nga gjykata me një urdhër të menjëhershëm mbrojtje. Në momentin që të dalë nga qendra e emergjencës, pastaj bëhet një vlerësim për të parë situatën e saj dhe për të parë se si do të jetë vimësia. Kjo grua mund të mbështetet, nëse nuk ka asnjë, po themi mbështetje, mundet që të referohet për strehim më afatgjatë në qendër kombëtare të viktimave të dhunës. Por që edhe aty ka rezistencë, shpeshherë, si më falë për ndërhyrja Rosela, ka rezistencë për faktin se gratë dhe vajzat që strehojnë në qendrën e emergjencës, në stresën kombëtare të dhunës, duhet të kenë të kufizuar kontaktin me anëtarë të tjerë të familjes. Pra praktikisht duhet të jenë të mbyllur në një qendër rezidenciale që nuk i lejon ato kontaktin me anëtarë të tjerë të familjes. Dhe kjo i step gratë që të marrin këtë veprim, pra që të strehojnë.
preferojnë që të kenë mbështetjen e familjarëve ose të mund t'ia dalin vetë për të gjetur apartamente të përshtatshme banimin në zonën ku ato jetojnë, në mënyrë që të mos shpërngulin as fëmijët nga shkolla, sepse pjesa më e madhe e grave të thonuara janë familjare, të cilat kanë edhe fëmijë që janë duke ndjekur arsimin e detyrueshëm. Ne i kemi asistuar në vimësi gratë dhe vajzat të cilat janë paraqitur prej nesh për të aplikuar në programet e strehimit social, të cilat janë programet të cilat aktivizohen çdo vit nga ana e bashkive, njësive të vetë qeverisjes vendore, për të përfituar njësër kategorisht. Dhe gratë viktimat të dhunës në familje janë njëra nga këto kategori. Atë që ne kemi ndeshur është fakti që nuk kemi shumë gra dhe vajza të cilat të kemë përfituar nga programet, pasi një ndër kushtet e përfitimit është që dokumentat që do plotësohen për aplikim duhet jenë në emër të gjithë anëtarëve të familjes. Ndërkohë që një grua e dhunuar nuk mund të marrë vërtetime në emër të bashkëshortit dhunues apo ish bashkëshortit dhunues për sa kohë që janë në proces gjithje martese. Dhe kjo ka qenë një nga penalitetet më të mëdha për gratë dhe vajzat në qytetin e Durrësit, por besoj edhe në gjithë Shqipërinë, për sa kohë që nuk mund të përfitojnë nga programet e strehimit social për sa kohë që janë në proces gjithje martese. Dhe nëse flasim për procesin e gjithjes së martesës dhe procesin e rivlerësimit të figurës së gjyqtarëve dhe prokurorëve në Shqipëri, jemi përpara faktit që një proces gjyqësor nisot dhe në fatin në rastin më të mirë mbaron brenda një viti, ndërkohë mund të zgjasë edhe shumë më tepër. Çka e vendos viktimën e dhunës në familje në kontakt të vazhdueshëm me dhunuesin e saj dhe pa i dhënë zgjidhje gjithë problematikave që lidhet me strehimin. Rastet me emergjente që ne kemi pasur është mundësuar strehimi vetëm nga ana e organizatave të shoqërisë civile, të cilat përmes fondeve dhe projekteve që administrojnë kanë bërë të mundur strehimin e gruas viktim të dhunës për një periudhë të nevojshme për kalimin e situatës emergjencës, por për të folur për reintegrim afatgjat apo për strehim afatgjat, është një nga problematikat me të cilat ndeshen më së shumti. E qartë, po a ka pasur edhe raste të kërcënimit pra nga dhunuesi për bashkëshorten? Pa dyshim që po. Ka raste të vazhdueshme. Është një nga sfidat më të mëdha të grave dhe vajzave, të cilat edhe pasi raportojnë dhunën në familje, dhe në rastin më të mirë, bashkëshorti dhunues apo antari familjes është arrestuar, ne kemi rastet që antarët e tjerë të familjes shkojnë dhe i bëjnë presion gruas apo vajzës për të tërhequr denoncimin. Për fatin e mirë, si pas parashikimeve ligjore, nuk mund të ketë tërheqje të viktimës nga kallëzimi penal i cili ka bërë, edhe nëse ajo tërhiqet, është detyrë e shtetit e institucioneve shtetërore për të ndjekur deri në fund çështjen, pasi është një vepër penale që prek rendin dhe kushtetutën. Në të tilla raste, gratë detyrohen që të lëshojnë një deklaratë për normalizimin e marrëdhënies dhe praktika që kanë ndjekur gjykata të ndryshme në Shqipëri ka qenë ndryshme. Disa prej tyre, edhe pse kanë vlerësuar që gruaja është viktimë e dhunës në familje, edhe pse kanë arrestuar dhunuesin, kanë administruar edhe këtë formën e deklaratës, që është haptazi në kundërshtim me ligjin dhe që kuptohet më së miri që është bërë në presion, pasi asnjë grua e dhunuar nuk mund të pranojë që brenda një nate apo edhe brenda një jave apo një muaj, kur ndërkohë nuk e ka bashkëshortin në shtëpi, të pretendohet se ka normalizuar marrëdhënien me të. Pra, duket qartë ana e presionit që i është ushtruar. Si nga ana e familjarëve, rrethit shoqëror, po ashtu edhe nga ana e dhunuesve, të cilët pavarësisht se mund të ndodhen të arrestuar në kushte para burgimi, atë minutin e telefonit që kam për të komunikuar me njerëzit më të dashur e përdorim për të kërcënuar sërish gruan dhe vajzën. Është qartë. Nëse le duhet të pyes se cilat janë sfidat tuaja në këtë punë pra që ju bëni? Sfidat më të vështira, po them. Shpeshherë, duke qenë, po themi, në vit të parë të ofrimit të mbështetjes dhe ofrimit të shërbimeve të drejtë për drejtat për gra e vajza, edhe neve jemi hasur, po themi, me frikra dhe kërcënime, qoftë nga bashkëshortët e viktimave të dhunës, qoftë nga familjarë të tyre, raste që në kanë që vërtet të vështira për të menaxhuar, por që ne ja kemi dalë,
sigurisht edhe me mbështetje të institucioneve të tjera përgjegjëse. Ne nuk e bëjmë punën vetëm, sigurisht jemi gjithmonë në bashkëpunim edhe në koordinim me institucionet e tjera. Kështu që patjetër që mbetet rrezikshmëria. Isha, mirë, dua të pyes edhe ju avokatë, për cilat kanë qenë sfidat më të vështira në punën që ju bëni, duke qenë se e përmendëm edhe pak më parë, për që ka kërcënime, ka presione. Ka kërcënime dhe presione të cilat ndonjëherë janë edhe shumë të prekshme. Një nga rastet më të fundit që ne kemi pasur i një zonje e cila arriti t'i thoshte stop dhunës në familje, duke dalin nga cikli dhunës e bashku me dy fëmijët e saj të mitur, ajo arriti, ndërkohë që bashkëshorti sërish nuk e pranon faktin që ajo kërkoi zgjidhjen e martesës, ka marrë në vijimsi urdhra mbrojtjes ajo dhe fëmijët dhe kundërshtarin në procesin gjyqësor apo edhe kundërshtarin në gjithë këtë histori nuk shikon të gruan, nuk e shihte gruan si personin i cili po kërkon të tjep të fund marrëdhënies familjare, por shihte organizatën, shihte shoqatën, shihte është Rosela, që është psikologja, apo është Erisilda, që është avokatja, të cilat po janë pushin mendjen gruas time për të ndarë nga unë. Dhe puna me dhunuesit është një nga sfidat më të mëdha që ne përballemi. Ne si që përmendëm lart kemi programe ose kemi politika, kemi një ligj që mundohet përsa është e mundur të synoj reintegrimin afatgjatë të viktimës së dhunës në familje, po në anën tjetër nuk kemi programe të mirëfillta për dhunuesit. Janë programe të cilat mungojnë dhe nëse ti do mundohesh të trajtosh vetëm njërin nga anët e problemit, njërin nga anët, do të trajtosh vetëm viktimën, do lesh pa trajtuar dhunuesin. Dhe me një dhunues të patrajtuar, sërisht episodet e dhunës do të jenë prezente. Në fakt, dua të pyes, Rosela, ka ndodhur dy raste të vrasjeve, pra një në Maqedoni edhe tjetra në Kosovë, ku bashkëshorti porositi vrasjen e gruas së tij, ndërsa babai porositi vrasjen e vajzës së tij. Çfarë ndodh në këtë rast, pra? Patjetër që këto janë raste të rënditëse, sigurisht jo vetëm për gjithë opinionin publik, po dhe për ne që jemi, po themi, profesionistë që punojmë çdo ditë me rastet. Janë rastet të cilat krijojnë, po themi, një ngarkesë psikologjike shumë të madhe. Ti vetëm kur e dëgjon dhe vetëm kur e mendon, shpeshherë nuk arrim as do ta konceptojmë se çfarë ka ndodhur në mendjen e atij personi që ka porositur dhe që ka po themi nxitur gjitha këto raste. Dhe për më tepër janë dy fëmijët pra që vuajnë sepse vrasja ndodhi në sy të fëmijëve. Sigurisht. Edhe patjetër që nuk është për dy fëmijët që pan nënën e tyre tek sa vritej në sy të tyre. Është tmerrsisht e vështirë, është një traumë shumë e madhe. Është një traumë që sado që të punohet mbi të lëpasoja të rënda emocionale, psikologjike. Është një ngjarje po themi që shënjon për jetë tek fëmijët. Në aspektin ligjor, avokati do të pyes se çfarë ndodh tani pra mbas hetimeve. Sa burg mund të rrezikoj Naim Urseli porositi i vrasjes së bashkëshortes së tij? Atëherë, kemi vënë re që gjatë kësaj periudhe ka pasur qëndrime të ndryshme në lidhje me faktorët të cilët kanë shtyrë Naim Urselin për të vrarë bashkëshorten e tij, nënën e fëmijëve, në sy të fëmijëve, duke inskenuar gjithë skenën e vrasjes, faktorët të cilët për mua nuk kanë asnjë rëndësi. Rëndësi ka krimi. Krimi është vepra më makabre që mund të bëj një burr, një person dhe një person tjetër, aq më tepër nëse flasim në këtë rast për marrëdhëniet familjare. Që është rasti më i rënd. Kam parë edhe justifikime ose qëndrime të personave të ndryshëm, edhe aktivistë të cilët thonë se ai është një sëmurë mendor. Nëse ne ecim me idenë se ai është një sëmurë mendor, do e lehtësojmë nga dënimi,
sepse nuk do marri dënimin e merituar. Naimi, apo gjithë naimës, gjithë personat të cilët si ai kanë kryer veprat vrasjes, dhunës në familje, me pasoja të rënda, në gjykimin tim do duhet të meritojnë burgimin e përjetshëm dhe nuk do duhet të përfitojnë asnjë ulje dënimi. Po sa e rënd, përse çfarë shtyvi Naim Urselin që të ndroi edhe dëshminë e tij në gjykatë, sepse mbas marrjes në pyetjen e gjykatë ka ndryshuar dëshminë e tij dhe ka thënë që nuk jam larguar nga vendi i ngjarjes. Në anën tjetër, një ditë më parë deklaroi se ishte ai porositi i vrasjes së bashkëshortes së tij. Ato pastaj janë strategjitë e mbrojtjes. Mënyra edhe strategjia e mbrojtjes që përdorin avokatët e tij për të lehtësuar akuzën në ngarkim të klientit të pandehurit. Qartë. Rosela, në anën tjetër, çfarë mund të shtyjë një baba që të tregoj orar televizjes së vajzës së tij, kur del nga shkolla, kur vjen në shtëpi, dhe të porosisi vrasjen, rëmbimin e vajzës së tij. Pra çfarë shtyn një person të bëjë këtë akt makabër? Rastet të tilla mendoj që kanë nevojë për një vlerësim më të thelluar. Pra ne nuk mendoj që mund të japin konkluzione dhe përfundime për sjellje kaq gjak ftohta dhe kaq pa asnjë lloj ndjenje dhe ndjesie në brendësi. Kështu që janë raste që duhen vlerësuar, janë raste që duhen parë me kujdes nga profesionistë fushës për të parë se çfarë strukturash psikologjike, mendore janë të përfshira dhe çfarë janë konkretisht aktivizuar për të çuar në sjellje të tilla. Mund të jenë një miks gjërash që janë të ndërlidhura, kështu që nuk themi dot një konkluzion. Është e rëndësishme të kuptohet në tërësi, duke marrë parasysh gjithë faktorët që mund të kenë ndikuar. E qartë, mirë, për ta mbyllur, unë do doja nga një mesazh pra që ju po përcjellni gjatë kësaj fushate. Mesazhi që unë do doja të ndaja është patjetër edukimi në familje. Rëndësia e edukimit në familje është ajo që me të vërtet mund të bëjë ndryshimin. Edukimi që në vogli për barazinë gjinore, për rëndësinë e roleve të barabarta në familje, edhe për reduktimin sa më shumë le të themi të atyre sjelljeve që nxisin. Nxisin dhunën. Avokate, edhe një mesazh pra që ju doni të përcjellni gjatë këtij kësaj fushate që po organizoni. Atëherë, ne kemi kërkuar grave dhe vajzave në mënyrë të vazhdueshme që të jenë të ndërgjeshme për lirit dhe të drejtat që ato gëzojnë, njo sepse janë gra dhe vajza, por sepse janë njerës. Dhe si njerës, gra, vajza, djem dhe bura, kemi të drejta dhe liri të barabarta mes njëri tjetrit. Siguria e vajzave dhe grave duhet të jetë parsore, jo vetëm për të folur mes njëra tjetrësh, mes njëra tjetrave, por duhet jetë parsore edhe për agendën dhe për politikat kombëtare. Ne kërkojmë që secili prej nesh të bëjë sa do të jetë e mundur një përpjekje të vogël për të investuar, për të parandaluar dhunën në familje. Secili nga ne në përditshmërinë e tij njeh njerëz, një gra dhe vajza të cilat mund të jenë viktime dhunës në familje dhe duke shpërndarë informacionin të drejtat e tyre për të raportuar mbrojtjen e cila sigurohet, mund të investojmë për të bërë një shoqëri në të cilën dhuna dhe vrasjet nuk duhet jenë ekzistente. Qartë. Mirë, të falenderoj shumë që ishe me ne sot. Faleminderit ju për këtë. Faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe ju të nderuar të shikues që na ndoqën. Bashkë jemi sërish në takimin e radhës.